Dhe plus më theke, nuk jenë vërteta që apo full. Unë në vishë drejtë, si du ju lutën. Katër persona jenë po me dhërë. Zonja Temaj, Zonja Temaj, dje ishit në gjykatë. Qëfar ndodhi brenda gjykatës dje? Katër vetë kam mungu, plus avokati tyne, ta folën ata, nuk ta mi hikë gazetarë. Tu jam ju ndollë, unë me folën së ansë, Sabri e rosa i dheke, tjetë ma kamerën për atush, ja bëjke plus meki meki, ja bëjke. Une nuk pranoj më mi je gazetarën të ju ljutna, du drejtine, gjonin. Zonja Temaj, a qëndruan gazetarët gjatë kohës sa ju ishtë duke dhënë deklaratën tuaj? A rritët i mbanit të ty? A rritët i ty në flamur kelbendi, ju të ke lirë, du më mi je. Une thash, du më mi je, se veti këm tish, internacionalën dhe kemë ma je. Edhe për fundimisht, si u zhvillua seanca? A ishin gazetarët brenda apo jo? Po, mrena se une nuk aj avokati ty me dhe herë po të më flamur këllmendi, dhe ke mi hje gazetarët, ju me kam atu. Gjerisht qekmi, se sta kur fulli te, se sta kur fulli a i kriminelli, era i timaj. Po, kur e nisa në me fillu me full, ta hjekmi. Aja ta në ta shku, s'kim mi hje. Unë jam kondër këtu ka me më kërë gazetarë, unë veti këmë ty. Ato i kanë janë, maja ka shua ato i pranë e gazetarë. Ju lutë na unë e të drejtëpin e gjollit temë, që ta katër persona... Qfar u falë, ju thatë se kanë munguar katër persona dje në gjykata, po? Po. Po qfar u falë, kush ka mungu fillimisht? Ka mungu Morati, maj jashteti, Behar tema i si më ka thonë tuk nga ka më mërë për muhe, Smali Goshi edhe Atifit e Zykulli. E si u zhvillua seanca? Seanca të një e deklaratën, ishe kom të për fillimit dukën, rajtime ata nuk jenë të vërteta, avokati jeme ledzoj atopsin që shi ka dalë, avokati ty në kunder, Paulës të dëmëtune, edhe për dëshin më më je gazetarë. Ju lutë na unë për lypë i drejtsin, gjionë jam, anë dhe lullë të rinit, ata ka të vetë janë lirije, shëtitën herë të furë për rritë. Zonja Temaj, a keni arritur ta zhvilloni seancën dheri në funda, apo ajo ndër prej para kohës? Urna? A është mbajt seancën dheri në fund? Po, ndaj në fund të mbajt seancën. Po, une... Muna petë du zgjedhen gazetarë më mkonë atë se rosti ushku pej filimi derin fund ushku me njësije. Një nane vetëmune, ishë po gjolli vloha mutër, ishë ko ndryshe puna, po gjolli babja, vloja, mutërja, brezuti, këllë që më përmbo, kjës liri, a kollë dhe gja kështet për gjolli të emin, më mamir ljullet trinit, e gjolli e ma dhe e ta shëtitën, dhe pjesëm të gej nuk janë vërteta fjollë. Zonja Temaj, qëfar ju bënd të dyshoni në gjykatën, në bazë të gjykimit të djeshëm? Që ta katër persona e duhet dhe u Zykulli, se përmeni që të gollë treshin, po kesh me stres, se mu ta me abo pytin, edhe avokati ka me abo pytin, juve, se përmeni a i gollë treshin, unë e du mi ditë këta katër persona më mi morë, katërit, Raj Temaj, Behar Temaj, Murat Temaj edhe Smali Goshi. Pse ma mëtë nëpse se ka dhe ndërtitën, edhe pse jenë njërije. A është folë për seancën e radhës, kur dhëtë në bata ja? Seanca e kina me 11 maj, aprila maj, në prile kina, ju ljutë nga gazetarë, mësë më ndërpria ja. Mësë me kom gazetarë të rastë i shku, më nësë ka me lëmë dherë kur në patrokirë, Ju metë një nëme vetë mune, për djallë temin, më më shëllë dira e shpis, ligjë anë në ta diku, një shupjok, më jatëm, ligjë anë një mujë, i ta kam burgim. Plizaj u shëtët që në të kurë të përbjetë, merë kur në ka dollë për akande. Keni biseduar me avokatin në lidhje me seancën e radhës? Ju se ajo një sfil,
gjithë, po do një dha, kena mi prota dhe mjekër gjur, ta shlut në gjemal, avokat ta shlut gjama dhe hatu si në gjollit, sa ta sa me kam beri, e ka shu dhe herë, po tam e ka shu rëzikimi trafikit publik. Me që ne e kemi po autopsin, a është shfaqe njëjtë autopsi edhe në proces gjithësor dje? Jo, ta kanë shkruar rrezikimi trafikit publik, avokati e lexoi ata, avokati tyne e ja lexoi rrezikimi trafikit publik. Qysh e ka shkruar Sami Kamberi, e ka shkruar Diana Veseli, edhe atë që ashtu e shkruajtën edhe dje. Zonja Temaj, a është paraqitur ndonjë ekspertizë gjatë seancës së djeshme? Ekspertiza jo, po avokati ta kina me thull, me ekspert dhe në besoj si ta është me të një majtim të rilë, kena besoj se edhe ta ka nërë. Për kë e ke fjallën ata? 4 personat të cilët kanë mungu në procesin e djeshëm? Ata nuk u konë mora Temaj, Behar Temaj, që më ka thëmë të nga ka hëmër për muhe, po. Smali Goshi edhe atë fiti Zipulli. A do të lexohet autopsia të cilën e keni dorëzu në Klan Kosova në gjykimin e radhës nga avokati juaj? I thash avokati du më lexo, edhe avokati ka më lexo, edhe unë kam ja më lexohet. Unë e pidu vish drejtësinë e gjolitem që ta 4 persona, plus tash u gzikull e qiti edhe një kofë tresh, plus a i roj të ke ju të kesë janë vërtita që ku full për muhe, dhe plus të ke ka të ndu, 10 metra mas ke edhe mu ka fluk, se ditë ke a ka hyp, a up, a ju, 10 metra ka vërpu të ke maskeri, kure ka dishti ka vërpu të se ka nol kjerë nëj. Po, në fakt, ne jemi duke përvuar si redaksit që të kontaktojme dhe me mbrojtësin e të akuzuarit Temajt, avokatin Flamur Kelmendi, i cili ka thënë se kjo akt akuzë është e përpluar me konstatime hipotetike dhe me asnjë provë materiale apo dëshmitarve. Unë themë se kjo ekspertize bërë nga ana ekspertit të komunikacionit bje në ndesh me të gjitha dëshmit e dëshmitarve të proceduara si në polici, ashtu edhe në prokurori dhe bje në ndesh edhe me prova tjera materiale të cilat prova saksisht shpjegojnë apo bëjnë me dije se lëshim në këtë qështje është bërë nga vetë viktima, tha avokati Kelmendi. Po, edhe plus avokati ty në jabit e mek, e kine ato incizimin që ka qiti internacionalja, hjeki të ke piktushi, ta shkur s'ki mu mi hjek, kur ta shuni ku më tirë dhe apet ku më tirë, s'ko ne vuhe mu mi hjek gazetarë, unë në në dhe mune. Ju po thoni se ju kam bo presion për mi largu intervistat e juja. E shini ju ato, ja bëjke me gishtë. Brenda gjykatës. Bun, gjykatë ka thonë Flamur Kelmendi. Ja bëjke me gishtë, ta shë kur thomi hjek. Unë e thashe i këndirë. Ta shë që më nëshme thonë ako, që ki më me hjek, ta shë ju, unë i këndirë gazetarë. Internacionalin dhe kemi hjek. Në regull, a vazhdoj kjo sonë, sa më baj derin fund, si pas asoj që ishte para parë? Derin fund të mojtë. Në regu? Ju lukë në leherë, dilin për kroje, qësha të shku puna, unë i du medjet me konë, ata po të në që u hypin në bagaj gjollit, atë të që e ka dorë si ko, goditje me mjetë me kanë e ki mret i furë, ju lukë në më më gjollë hasreti, e më më shilë dera shpizë, e ata të shëtit, shfar ligjit, shfar shtetit, shfar drejtësie kina në këtuë. Zonja Temaj, uroj shumë që drejtësia të triumfojë në rastin tuaj. Faleminderit shumë që ishit me ne në këtë linjë të drejtë për drejtë. Uroj që çdo gjë të zhvillohet më së miri mundshëm. Zoti ju ruaj edhe kam respekt për ju edhe do të më marr avokatin tan çytje, çish shoh të shku puna. Faleminderit shumë. Faleminderit për kohën tënde. Zoti ju ruaj. Pra ishim shtu